Kombëtarja e Shqipërisë për 21 vjeçaret, e cila pas largimit nga drejtimi i Redi-Jupit, do të drejtohet nga Alban Bushi, ka mësuar skuadrat me të cilat do të ballafaqohet në eliminatorët e kampionatit të ardhshëm europian. Bushi, që më herët ishte pjesë e kombëtarës së madhe të drejtuar nga Gianni De Biase në cilësinë e drejtorit teknik, ishte prezent në shortin e eliminatorëve të europianët të hedhur në Zvicër, ku njo me kundërshtarët e Shqipërisë, që janë Spanja, Slovakia, Islanda, Estonia dhe Irlanda Veriut. Në bazë të shortit, Shqipëria që do të luajë në grupin e dytë, nga 9 që janë në konkurim për këto eliminatore me 36 skuadra pjesëmarrëse. Më njëherë pas hedhjes së shortit, trajneri Alban Bushi, që në drejtimin e skuadrës ka për krah një emër të njohur të futbollit shqiptar si Vasila Çëzëri dhe trajnerin e portierëve Ardit Bozo, ka nisur të mendojnë për ndeshjen e parë eliminatore që shorti e ka vendosur të luajë përballë Estonisë me datë 12 qershor 2017. Ndeshja që me të gjitha gjasat do të zhvillohet në impiantin modern të Loroboriçit. Brenda vitit 2017, për kombëtaren shqiptare, më pas do të vinë edhe ballafaqimet e 31 gushtit në transfert me Irlandën e Veriut dhe vetëm pas 4 ditësh përsëri jashtë këtë radhë në Island, ndërkohë që rikthimi në shtëpi i takon datave 10 tetor dhe 10 nëntor për t'u përballur fillimisht me Islandën dhe më pas me Irlandën e Veriut. Kalendari është njëra anë, por për të shkuar deri tek ballafaqimi zyrtar i kombëtarës U21 i duhet të formatohet, gjë për të cilën tekniku Bushi ka nisur punën e tij në terren. Fillimisht me disa ndeshje miqësore përgatitore brenda vendit dhe më pas edhe për kërkimin e elementëve të tjerë shqiptar që luajnë jashtë Shqipërisë. Përgjithsisht, skuadrat kombëtare të moshave, përfshirë edhe U21, por herë kanë pasur futbollistë shkodra në gjirin e tyre, ndaj shpresohet dhe besohet që edhe tekniku aktual Bushi do ta ketë në prioritetin e tij një gjë të tillë, kur edhe emrat dhe talentet përkatës të kësaj moshe nuk mungojnë në ekipet e vllaznisë.